do të na informoj, do të na bëjë një pasqyrim të situatës atje. Lorena, përshëndetje, si ka nisur ky vit i ri shkollor? Përshëndes, atëherë do e nis raportimin tim me një urim për të gjithë nxënësit e arsimit para universitar, të cilët startuan sot ditën e parë të shkollës. Shumë suksese. Të cilët startuan sot ditën e parë të shkollës. Shumë suksese për të gjithë. Unë në fakt jam vendosur në një nga shkollat e qytetit të Korçës. Këtë vit kemi 6 klasa më pak për shkak të uljes së numrit të nxënësve në qarkun e Korçës. Një vit më parë, për vitin 2022-2023 janë regjistruar 1754 nxënës, ndërsa për këtë vit 2023-2024 janë regjistruar 1589 nxënës, pra 228 nxënës më pak. Në fakt, me uljen e numrit të nxënësve ka ndikuar faktor të ndryshëm, por dy më kryesorët janë emigrimi dhe ulja e lindshmërisë. Drejtoresha e DAR Korç, Vinjola Rota, teksa ka uruar nxënësit dhe mësuesit për një vit të ri shkollor, ka bërë të ditur se janë 6 klasa të para që nuk do të hapen për këtë vit për shkak të numrit të ulët të nxënësve në këtë qark. Sipas informacioneve në fakt që ne kemi siguruar, klasat të mbyllura kanë në Pogradec dhe në Korç, ndërkohë që në 10 shkolla të qarkut do të aplikohet mësimi me turne. Gjithashtu konfirmohet se në një fshat të Korçës, në Gjon Babas, është mbyllur një shkollë për shkak të numrit të ulët të nxënësve dhe disa të tjera janë bashkuar. Sipas informacioneve që ne kemi siguruar, shumë mësues në këtë qark kanë mbetur pa ngarkesë mësimore, ndërkaq DAR ka konfirmuar se do të ketë lëvizje paralele të detyrueshme për të evituar shkurtimin e personelit arsimor. Duhet thënë gjithashtu se për këtë vit të ri shkollor janë 110 nxënës të regjistruar në klasat e para pa mbushur moshën 6 vjeç, por që e mbushin brenda këtij viti, pra brenda muajit dhjetor. Faleminderit Lorena për informacionet që përcolle. Ponisit? Lorena, faleminderit për informacionet që përcolle.